Fushata një libër më shumë për Preshevën e zhvilluar 3 muajt e fundit nga studentët e Universitetit Bedër në Tiranë, mbrëm ka përfunduar duke u prezentuar rreth 2000 libra të mbledhura nga kjo fushat. Kësaj nisme ju kanë bashkuar personalitetet të rëndësishme të jetës publike në Shqipëri, studentët dhe disa shtëpi botuese. Në fjalimin për shëndetës, rektori i Universitetit Bedër në Tiranë vendosi të ndajë edhe 15 bursa për studentët e Luginës, të cilët vendosin të studiojnë në këtë universitet. Edukimi, arsimimi, pjesë e cilës është edhe libri, është diçka më lartëpamshme, është shumë më vizionare. Ai ky mjet, kjo metodë i jep perspektivën dhe vizionin për gjithë jetën. Prezent në natën finale kushtuar kësaj nisme kanë qenë edhe krerët e komunës së Bujanocit dhe Këshillit Nacional Shqiptar, ndërsa pjesë e kësaj fushate ka qenë edhe Valon Gashi, gazetar nga Bujanoci, i cili punon dhe vepron në Tiranë. Iniciativa për grumbullimin e librave dhe romaneve për nxënësit e shkollave fillore në Preshevë dhe në Bujanoc ka filluar në dhjetor të vitit të kaluar në kuadër të lëndës konceptim dhe menaxhim fushatash në Universitetin Bedër këtu në Tiranë. I gjithë kjo ka vazhduar rreth 3 muaj dhe gjithë qytetarët e Shqipërisë janë sensibilizuar duke dhëruar libra, por edhe duke u njoftuar për situatën reale në Luginë të Preshevës. Kjo fushat është mbyllur dje zyrtarisht ku kanë marrë pjesë të gjithë profesorët e Luginës të Preshevës, profesor, rektori universitetit tonë i cili na ka ndihmuar dhe i cili dha një lajm shumë të bujshëm për shqiptarët e Luginës të Preshevës, i cili dhëroi 15 bursa për studentët që dëshirojnë të vinë këtu në Tiranë dhe të studiojnë pranë këtij universiteti. Ne këto libra kemi menduar që nga mesi i muajit prill të sjellim së bashku me rektorin, me studentët që janë angazhuar në këtë fushatë dhe profesorët të sjellim në Preshevë dhe Bujanoc. 1000 libra do të dhurohen bibliotekës së qytetit të Preshevës dhe 1000 tjera bibliotekës së qytetit të Bujanocit, ku gjithë nxënësit shqiptar mund të shkojnë dhe të marrin librat e tyre të preferuar për të lexuar. Ne e kemi mbyllur këtë fushatë me 2000 libra, romane kryesisht janë, sepse tekstet shkollore nuk lejohen atje dhe ne i kemi menjanuar këto dhe kemi grumbulluar vetëm romane. Por fushata, edhe pse është mbyllur dje zyrtarisht, ajo po vazhdon sot, nesër e pas nesër derisa t'i sjellim në Luginë të Preshevës, sepse opinioni vetëm se është njoftuar për gjithë këtë situatë dhe vazhdon të dhurojë prap libra. Nga Universiteti Bedër shpresojnë që mesazhi për solidaritet me shqiptarët që jetojnë jashtë kufirit të jetë më i fortë se sa mbledhja rreth 2000 librave, e po e tillë të jetë edhe vëmendja institucioneve të Shqipërisë dhe Kosovës për vëllezërit në troje tjera shqiptare.